pytjen tjetër, hoqin dëruar, zoti është përbledh për mundin që po e bëni dhe unë kam një pytje. Punoj në ndërtimtari dhe bëjnë gjyrosin e shtëpive. Tani kam një pun të ngjyros një lokal që në fakt është një loj kazinoje, vend ku luhet bigjoz. A lejo të bëjnë gjyrosin e ti lokali duke pasur parasysh se unë kur të bëjnë gjyrosin nuk do të ketë njerëz aty? Është parim, do thot, në jurisprudencë e islame se njeriu besimtari do thot jo që nuk i lejohet do thot të kryej veprimet e ndaluara, do të thon të bëj harame vet, i ndalohet do thot të jetë edhe një ndihmues do thot qoftë edhe në formë indirekte, jo të drejtë për drejtë në kryerjen e ndonjë ndalese apo ndonjë harame. Në rastin konkret ky punëtor do thot nuk do të los vet do thot bigjoz, nuk do të jetë prej atyre që do ta kryej vet këtë gjunah, do thot, këtë ndales, mirë po, do të kontribuoj qofta në formë jo të drejt për drejt, gjatë mirë mbajtjes, apo ndërtimit, apo ngjyrosjes e këti objekti, i cili në të ardhmen do të shfrytëzohet, do thot, për kryerjen e këtyre harameve. Prandaj, e drejt e ti është që, e drejta është që ai mos ta merë këtë punë, për arsye se Allahu i Madhërisht në Kur'anin famullar thot wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Allahu i Madhërisht na porosit neve që ta ndihmojmë njëri tjetrin në punë të mira dhe në devotshmëri, e mos ta ndihmojmë njëri tjetrin në punë të këqija dhe në armiqësi. Dhe kjo do thot form do thot e ngjyrosjes e këtyre lokaleve apo lokale ku kryhet do thot veprimet e ndaluara është ndihmës në punë të këqija. Prandaj e drejta është që ai mos ta merr këtë punë. Zoti e di më së miri. Hoxhë, faleminderit.